10 titujt të ekonomisë, 10 libra fillimisht, pse pikrisht që tha për një herë? Po, kjo rezultat një punë pak me të zgjatë, dhe më thonë ka në shprejhje përfundimin i ciklit të trajtimit të probleme dhe të ekonomisë, dhe kjo ka bërë që e vërtet kjo të ndodhë, kjo zakonisht të shquajtur konvoj i botimeve, dhe besoj që këto 10 libra do të kenë ndikim në shkencën e ekonomisë, pasi që kjo dëshmon se në Kosovë zhvillohet mendimi modern ekonomik, pasi që Kosovë edhe pse është vend i vogël, shtet i vogël dhe ekonomi e vogël, i trajton problemet që kanë prekje ndërkombëtare, i trajton problemet ekonomike që janë rezultat i zhvillimit e ekonomisë globale, të liberalizmit tregtar, edhe të asaj që quhet Kosova duhet t'i njef muskujt e globalizimit dhe t'a kuptoj tregu ndërkombëtar, sepse ne ashtu dhe kështu jemi vend i hapur në aspektin e tregtisë, prandaj duhet t'i kuptojmë të gjitha avancimet që paraqiten në tregun ndërkombëtar, por pse jo... A është Kosova në të gjitha titoj si rast studimi? Po, këtu në realitet trajtohen disa probleme që prekun tregun ndërkombëtar, por kemi edhe, si të them, një pozicionim të Kosovës në raport me këto zhvillime. Sidomos kjo ka të bëjmë në raportin e Kosovë në zhvillimin e sektorit privat, sidomos Kosovë në kuptimin e ndërtimit të një qeverisë efektive, një qeverisë që bazohet, qeverisë të bazuar në objektivat e qarta në përmes instrumenteve të politikave ekonomike, dhe ajo që ka rëndësi analizohet edhe për afrimi Kosovës me integrime evropiane.